dëgjoa shprehën e urtë popullore që thot, ku më ha mua e ku më kruan ty? Këtë bën qeveria. Ku e kanë hallin pensionistët? Edhe çfarë hyjep qeveria? Problemi pensionistëve nuk është se s'po din si ti marrin lekët, apo kanë pasur probleme të mëdha me mënyrën e transakcionimit cash, apo nuk kanë ditur, nuk po ju este kjo metoda e cashit, pra përdorimi cashit e tjerë e tjerë. Halli pensionistëve është se kanë pak lekë. Tani qeveria, në vend që të kujdeset për të gjetur zgjidhje hallit që kanë ata, shkon dhe ju jep këta zgjidhje të cilat realisht nuk është se do ndryshojnë ndonjë gjë, përveç se do të ja vështirësojnë dhe pak më tepër jetën. Pse do ta vështirësojnë? Po, pse do t'ja vështirësojnë jetën? Është sepse praktikisht ata janë në një moshë shumë të madhe për të mësuar gjëra të reja. Thjesht mendimi që do duhet të ndryshojnë një metodë dhjetra që ka dhjetra e dhjetra vite që aplikohet nga natyrë, me cilin janë mësuar, pra marja e pensionit kesh, disponimi fizik i paras, kontakti fizik me paran, përdorimi në përmjet kontakti fizik, kjo gjitha tani duhet të ndryshoj. Dhe moshat për cilat flasim, janë moshat cilat nuk e absorbojnë letë ndryshimin. Dhe prandaj ne sot kemi dhe këtë raport që kemi të llogarive të hapura bankare nga ana e pensionistëve. Sepse nuk janë vështirësisht të ndryshushëm. Tani, kur ti ja u bën me detyrim atyre, pra ju thua që tani i vajtë 80 vjeç, tani do mësosh si përdoret banka. Kupton? Ai se ka mësuar 80 vjet se si përdoret banka. Tani do mësoj me zor, me detyrim, i thotë ky. Tani ai vetëm hallesh për të. Do t'i japësh kartën e debitit ti, të cilin mund ta përdorin ata. Kjo është e lehtë për brezat e tjerë, për t'u absorbuar, për t'u kuptuar dhe për t'u përdorur. Por ata e ka shumë të vështirë, ti që.